Përshëndetje miqtë të dashur, Gjermania dhe bota po kalojnë krizën më të madhe ekonomike pas luftës së dytë botërore. Megjithatë, Gjermania edhe më të tjerë ka nevojë për fuqi të huaj punëtore dhe për këtë do të flas në këtë video më së shumti. Në vjeshtën e vitit të kaluar, Gjermania ka vendosur që të vazhdojë të ashtu quajturën rregullore për Ballkanin Perëndimor deri në vitin 2023. Sipas kësaj rregullore, në Gjermani mund të vijnë 25.000 punëtorë në vit nga vendet e Ballkanit Perëndimor, pra nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Serbia, Mali i Zi dhe Bosnia e Hercegovina. Kjo rregullore parashikon pra ardhjen në Gjermani të punëtorëve pa kualifikime. Personat e interesuar duhet të gjejnë një vend pune në Gjermani, duhet të sigurojnë një kontratë pune dhe me dokumentet e duhura, si dhe kontratën pra dhe vendin e punës, duhet të shkojnë në ambasadë për të kërkuar një vizë pune. Por këtu fillojnë në fakt problemet më të mëdha, sepse ambasadat në Prishtinë, Tiranë, Shkup dhe vendet e tjera për momentin nuk janë duke dhënë vizë pune sipas kësaj rregullore. Ndërsa terminet e viteve të kaluara që i keni pritur kaq shumë janë anuluar. Ambasadat kanë kumtuar diku në fund të vitit të kaluar se terminet e reja do të jepen çdo muaj në vitin e ardhshëm, pra në vitin 2021, dhe se terminet e reja do t'i publikojnë në faqet e tyre në internet. E kur do të ndodhë kjo, miqtë dashur, këtë e din vetëm ambasadat, sepse kjo varet ekskluzivisht nga gjendja me pandemin në vendet ku jetoni. Këto rregullore pra nuk duhet të përzihen me punëtorët e kualifikuar, sepse fuqia e kualifikuar punëtore mund të vijë në Gjermani sipas ligjit për migracionin i cili është futur në fuqi në mars të vitit të kaluar. Ky ligj parashikon që një person të bëjë njohjen e diplomës në Gjermani, pas njohjes së diplomës dhe gjetjes së një vendi pune, vizat për fuqinë e kualifikuar punëtore merren shumë më lehtë në ambasada dhe shumë më shpejt. Kështu thonë të paktën përfaqësuesit e ambasadave dhe ekspertët që merren me këto çështje. Por edhe për këto gjëra mund të informoheni pra në faqet e ambasadave në internetin e tyre. Miqtë dashur, e di që shumë prej jush do të kujtoheni mbase me të dhënat në vim, në veçanti kur dihet pra se Gjermania dhe bota po kalon krizën më të madhe ekonomike që nga lufta e dytë botërore dhe se shumë prej jush madje edhe keni mbetur pa punë edhe pse jetoni në Gjermani. E di që thoni si është mundur që Gjermania të ketë nevojë për fuqi të huaj punëtore kur janë mbyllur të gjitha dyqanet, pastaj restorantet, objektet kulturore, sportive, janë mbyllur hotelet, janë mbyllur shkollat e tjerë e tjerë. Në kohën pra kur Siemens thot se do të largojnë nga puna 6.800 punonjës, kur Commerzbank thot se do të largojnë nga puna diku rreth 10.000 punëtor, kur shumë supermarket të vogla madje kanë falimentuar tërësisht. I di pra të gjitha këto, por shumica e supermarketeve gjermane thonë se edhe në vitin 2021 do të kenë nevoj për fuqi të huaj punëtore për kundër pandemisë korona dhe për kundër krizës së tanishme të thellë. Fondacioni Gjerman Bertelsmann është një fondacion shumë i njohur në Gjermani dhe ai ka bërë një sondazh me përfaqësuesit e supermarketeve në Gjermani dhe në këtë sondazh thuhet se 54% e supermarketeve në Gjermani do të kenë nevoj për punëtor të huaj gjatë këtij viti, pra gjatë vitit 2021, pavarësisht krizës ekonomike dhe pavarësisht pandemisë korona. Në këtë studim të fondacionit Bertelsmann thuhet se më së shumti nevojë për fuqi punëtore kanë sektori shëndetësisë, pastaj sektori i kujdesit për të moshuarit, pra fjala është kryesisht për infermier, për të cilët Gjermania ka nevojë tërkohën, si dhe ndërtimtaria. Ky është pra një lajm që me siguri ju intereson shumë për jush që kërkoni punë në Gjermani. E di që ky lajm ndoshta ju në vrikos pak, sepse shumë për jush keni gjetur ka herë ndonjë kontratë pune në Gjermani, keni gjetur punë dhe me vite të tëra po pritni terminat në ambasada për një vizë pune. Por si që thash miqtë të dashur më lart për çështjen e vizave, duhet të informoheni në ambasadat gjermane në Prishtinë, në Tiranë, në Shkup, Podgoricë dhe Beograd. Por fakti është pra që Gjermania gjermane parashikon një rritje ekonomike gjatë vitit 2021 e sondazhet tregojnë pra se supermarketet gjermane kanë nevojë për fuqi të huaj punëtore. Sa i përket punës së ambasadave, të jeni të bindur se nëse marr vesh diçka të re nga puna e tyre dhe fillimi i punës, me siguri që më njëherë do t'ju informoj.
Miqë të dashur, kur jemi te kriza ekonomike, ekonomia gjermane dhe ekonomia e vendeve të botës varet nga zhvillimet me pandeminë korona dhe nga tejkalimi i krizës së tashme. Gjatë vitit 2020, Gjermania ka shënuar një rënje ekonomike prej rreth 5%, që është një nivel vërtet shumë i lartë në veçanti për Gjermani. Por kjo rënje ekonomike është më e ulët se sa është parashikuar diku në maj dhe qershor të vitit kaluar. Në fillim të pandemisë flitej për një rënje të mundshme dy shifrore ekonomike të Gjermanisë. Më pas, thuhej se rënja ekonomike e Gjermanisë gjatë vitit 2020 do të jetë diku 8%, pastaj 6% e në fund u konstatua se rënja ekonomike e Gjermanisë gjatë vitit 2020 ka qenë diku rreth 5%. Fushat më të prekura nga kriza ekonomike janë definitivisht turizmi, pastaj tregtia, hoteleria dhe shërbimet e tjera, sportit mos harrojmë, kultura, por edhe industria dhe shumë degë të tjera të ekonomisë. Sot është bërë ditur, për shembull, se në Gjermani gjatë vitit të kaluar ka rënë numri i pasagjerëve me avion diku rreth 75%, që është vërtet një shifër tepër e lartë. Qeveria gjermane ka vendosur që të ndihmojë pra sipërmarrjet aq sa është e nevojshme. Të paktën kështu thot ministri i financave Scholz, i cili ka deklaruar pikërisht sot, pra me dy shkurt, se ndihmat do të jepen për aq kohë sa është e nevojshme. E kjo me siguri që është e rëndësishme në veçanti për ata që punojnë në restorante, pastaj në hotele, dyqane, shërbime të tjera, të cilat për momentin janë të mbyllura, pra për personat të cilat e kanë humbur në një farë mënyrë punën për momentin. E di që edhe këtu ka probleme të mëdha, sepse në shumë raste ndihmat e qeverisë nuk janë paguar me kohë, por, kështu thot ministri Scholz, e të shpresojmë se ndihmat do të vinë atje ku duhet, pra tek secili prej jush që edhe ka kërkuar dhe që e ka këtë të drejtë për marrjen e ndihmave. Ndryshe, gjatë vitit të kaluar, Gjermania ka marrë borxhe me të dashur dhe kredi në vlerë prej rreth 131 miliard euro, që është vlera më e lartë pas luftës së dytë botërore. Niveli më i lartë i borxheve ka qenë deri tani ai i vitit 2010, kur Gjermania kishte marrë borxhe në vlerë prej rreth 44 miliard euro, pra fjala është për krizën pas krizës financiare. Megjithatë, Gjermania ende i ka punët shumë më mirë se sa shumë vende të tjera europiane, të mos flas për ato botërore. Ekonomia e vendeve të eurozonës, për shembull, ka shënuar gjatë vitit 2020 një rënje prej 6.8%. Rënja ekonomike në Itali ka qenë diku rreth 9%, një rënje të ngjashme kanë shënuar edhe Franca, Spanja, Portugalia dhe shumë vende të tjera europiane. Por ka dhe vende si Çekia, për shembull, apo edhe Kina, të cilat kanë shënuar edhe rritje ekonomike gjatë vitit të kaluar përkundër krizës. Sidoqoftë, rënja gjatë vitit të kaluar ka qenë më e lartë se sa kurdoherë më parë pas luftës së dytë botërore, e kam fjalën pra për Gjermani. Megjithatë, parashikimet për këtë vit nuk janë aq të zymta, miqtë dashur. Qeveria gjermane parashikon rritje ekonomike për këtë vit prej rreth 3%, që do të thotë se niveli i zhvillimit ekonomik nga viti 2019 do të arrihet pra në vitin 2022. Por e gjitha kjo natyrisht varet nga gjendja me pandeminë korona, sepse Gjermania aktualisht gjendet në një farë gjysmë lockdowni dhe atë prej nëntorit të vitit të kaluar, të paktën deri me 15 shkurt, nëse jo edhe më gjatë. Shkollat, dyqanët, restorantët, hotelet, shumë sipërmarrje, shumë objekte sportive dhe kulturore ende janë të mbyllura. Të mbyllura janë, miqtë dashur, edhe shkollat dhe kopshtet, që me siguri ju rëndon shumë për ju që duhet të kujdeseni për fëmijët, por ditët e fundit ka pasur disa informacione për mundësinë e hapjes graduale të shkollave dhe kopshteve, e madje edhe të disa dyqaneve. Por për çështjen e vaksinimit, pastaj për masat kufizuese, për hapjen e mundshme të shkollave dhe dyqaneve, do t'ju njoftoj së shpejti në një video tjetër, sepse në ditët në vijim priten edhe vendime të tjera të qeverisë federale dhe qeverive të landeve ku jetoni. Faleminderit pra që jeni me mua dhe miropafshim së shpejti, shpresoj me informacione edhe më të mira dhe më optimiste. Faleminderit që jeni me mua.